Seanca gjyqësore për ekstradimin e bosit turk të kriptomonedave Faruko Zero shtyrë për të katërtën herë, shkaku bë kërkesa nga avokati Klodian Skënderi për përjashtimin e gjyqtarit. Gjyqtari Eliz Dina nuk u shpreh pas konkluzioneve përfundimtare që dha këtë të hënë prokuroria, pasi zhduku u shqyrtuar kërkesa për përjashtimin e tij. Avokati i mbrojtës ende nuk e ka depozituar kërkesën me shkrim për shkarkimin e gjyqtarit të çështjes, ndërsa mësohet se këtë të hënë është afati i fundit. Ai kërkon mos ekstradimin e Faruko Zer në Turqi, pasi rrezikohet jeta. Avokati i turkut kërkon që gjykata e Elbasanit të mos nxitohet në ekstradimin e shtasit turk, pasi sipas sistemit të drejtësisë turke, bosi të kriptomonedave rrezikohet më shumë se 40 vite dënim me burg. Faruko Zeru arratis nga Turqia më 20 prill të vitit të kaluar dhe u strehua në Shqipëri. Autoritetet turke nisën një hetim pasi përdoruesit nuk mund të hynin në llogaritë e tyre të kriptomonedave Todex, dhe se pronari i kompanisë ishte arratisur. Iriu turku arrestua më 30 gusht në jug të vendit ton, teksa ndodhej në shoqërinë e dy personave.